këndonte himnin që përmbyllte protestën, aksidentohet tenori i Partisë Demokratike. Është aksidentuar tenori i Partisë Demokratike Rudin Sata. Mësohet se Sata është aksidentuar në një nga rrugët e kryeqytetit. Vetë tenori i Partisë Demokratike është në gjendje të mirë shëndetësore. Ai ka publikuar disa foto në profilin e tij në Facebook ku shihet se automjeti i tij, Volkswagen Passat, ka marrë goxha dëmtime materiale. Sa bukur kështu. Edhe kjo më mungonte. Gjithsesi, kot nuk ka dalë e shpreja, më mirë një mik se sa një çiflik. Ju kam shumë xhan, shkruan Sata krahas fotove.